Akuzat dhe kundër akuzat midis mazhorancës dhe opozitës janë përqendruar së fundmi te Bashkia e dytë për ngarancia në vend, ajo e Durrësit. Kryedemokrati Basha ka akuzuar qeverinë që synon të ndryshojë drejtimin e autoritetit vendor të qytetit bregdetar për t'i dhënë më shumë fonde inceneratorëve. Drejtuesi i opozitës deklaroi se Rama do të vendosë në krye të Bashkisë së Durrësit deputeten Milva Ekonomi, me qëllim që të firmosë shkresën që i kalon të paktën 100 milion inceneratorëve. Plani është Milva Ekonomi të japë dorëheqje nga deputete, të komandohet nënkryetare, të hiki kjo nënkryetarja 3 e 4 apo 5 atje dhe të firmosë shkresën për çuar të paktën 100 milion inceneratorëve. Gjithçka tek Edi Rama është e lidhur me parat që i grabiten shqiptarëve dhe i shkojnë oligarkëve, në veçanti afera e tmerrshme e inceneratorëve të plerave. Ndërkohë, përmes disa postimeve në Twitter, kryeministri Edi Rama i është përgjigjur akuzës së Lulzim Bashës që do të vendosë në krye të institucionit të qeverisjes vendore në Durrës Milva Ekonomin për të firmosur miliona dollar për inceneratorët. Partia Demokratike ka një marrëdhënie fiziologjike me kaosin urban dhe mbeturinat, ndërsa vjen se qeveria e tij është vendosur që të zhvillojë koncesionet e inceneratorëve, pasi nuk do që Shqipëria të mbushet me vargmale me plera. Basha i është përgjigjur në kohë rekord akuzave të forta të kreut të qeverisë mbi debatin për inceneratorët. Kryedemokrati shkruan në Twitter se Edi Rama i ka dhënë 75 milion euro mafjës së plerave, të gjitha para sipas tij të dalin nga xhepat e shqiptarëve. Ndërkohë, nga Bashkia e Durrësit nuk ka asnjë njoftim zyrtar që të konfirmojë ose të përgënjeshtrojë deklaratën e kreut demokrat Lulzim Basha.